Qelia numër 6 e ruan ende të fort, ftohtësin dhe rësiren e kove, kur Ernest Simoni Troshani, një meshtar i ri, kalon aty 3 muajt më të vështirë të jetës. Për herë të parë hyn aty natën e Krishtlindjeve të vitit 1963. Një dyshek e hedhur në dysheme dhe lagështira e bëjnë më të gjallë për jetimin. Ai rikthehet në qeli si kardinal dhe rrëfen prej saj torturat. S'kisha rrugë dalë tjetër, om me shpi vendit e tjerëve, om. Në këptimin e ma fjallës, në torturat, kur bitë e qanga atë, ty u dirë të turpikarit. Mërë këllë djerë sotë që më vunë hegurat, si storacionin që që vëtë i samës, marëj, që kom me qazë gjesën, më vunë më hodë një gotë një kovë plët me ujë me akull, në trup, më nëse si kom dalë të qanë, tërë mëri. Por tu, a kënë qëtë kumë, dora zotit. Dërë në në të njëshën. Këto është i malësat që në ka rrujt. Të mërkurë një delegacioni dërguar nga ati shenjt Papa Francesku, i kryesuar nga i peshkvi Firenzës, kardinali Giuseppe Bettori bashkë me nuncin apostolik, vizituan Shkodrën bashkë me kardinalin Ernest Troshani. Dalesa e parë që në muzeun vëndi dëshmis dhe kujtesës, dikur dega e brëndshme Shkodrës, ku kardinali Ernest Troshani gjatë regjimit komunist, kaloi muaj të hetuesisë. I peshkvi Firenzës, kardinal Bettori foli për martirët e kishës shqiptare, i prekur nga vizita në muze. Papa Francesku thekson se sot kisha nuk është se ka më pak martirë se sa në fillimet e saj. Në Shqipëri e gjitha kjo është një përmbledhje shkencore, e gjitha saj të kaluare që kam bjetuar në zemrat e njerëzve. Ne duhet të nderojmë me përvuajtje dhe përullje gjithë martirët, ata që kanë vdekur dhe ata që janë gjallë, si kardinali i dashur Ernest Troshani, sepse na kanë dhënë edhe një arsye që të jemi besnik, ndaj Krishtit dhe Ungjillit të Tij. Në ishdegën e brëndshme, qindra qytetarë vuajtën hetuesin dhe torturat. Pas vizitës në muze, një meshe shenjë të mbajt në katedralin e Shënshtjeftit në Shkodër, në ndrejtimin e kardinal Bettori dhe me praninë e kardinal Troshanit, nuncit apostolik dhe i peshkvi të Shkodrës, ndërsa lutjet ju kushtuan martirëve të kishës e kardinalit. I peshkvi Shkodrës, im zot Angelo Massafra, i dhuroi i peshkvi të Firenzës, kardinali Giuseppe Bettori një piktur me 38 martirët e kishës. E ndërsa Bettori e pranoj, tha se dhurata më mirë që Shqipëria i ka bërë Italisë është kardinali Ernest Troshani Simoni. Në vazhdim e vëmendjes që ati shenjt Papa Francesku ka pasur ndaj Shqipërisë dhe kishës në Shqipëri pas martirizimit të kaluar gjatë regjimit komunist, pas ju paraqit ditën e Pashkës në Vatikan për krah me kardinalin shqiptar Ernest Simoni Troshani, i ka dhuruar Shqipërisë një statuj të një prej tre kryeengjëjve, Shën Mohillit ose Mikelit, që u vendos këtë të njëjtë pranë katedrales së Shën Palit në Tiranë si simboli fitores së popullit shqiptar ndaj regjimit totalitar. Në ceremoni, mori pjesë edhe i peshkvi Tiranës, ndërsa artisti Cody Swanson shpjegon simbolikat e skulpturës. Skulptura bazohet në ikonografin paleo-kristiane e bizantine. Është një luftëtar shpirtëror. Veshja e artë është simboli autoritetit hynor si kryeëngjël. Në dorën e djathtë ka një lutje dhe shkruhet edhe emri i Shën Mohillit nga hebraishtja, që përkthehet kush është si Zoti. Në dorën e majtë është një objekt liturgjik që përdoret për të mbajtur osten, e në këtë rast ajo ka pasqyrimin e fytyrës së shenjtë të Perëndisë. Kryeëngjëlli Mohill dëboj djalin nga parajsa dhe për të krishterët simbolizon përzonjen e së keqes.